Пас диса штюерьевете не паснешме, пара дитене низете штат Прилик, депутетът ЛСДМС Филимиш параштруан кркесен пър хапје на дебатит пър зѓедје на крює парламентари търи, ме арсуетимин се екзистон шумица ере парламентаре. Не рендите иште пика пър конституими на комисионит пър чешчите зѓедјеве да емримеве, куте гјит депутетате ВМРО ДПМНС, ишим паратитур пър дискутиме, реплика дhe кундер реплика, duke stërzgjatur kështu debatin për tre javë me radhë. Deputetave me 27 prill ju drejtua edhe pretendenti për kryeministër Zoran Zaev, por kryesuesi i seancës, Trajko Veljanovski, refuzoi këto kërkesa me arsyetimin se duhet të përfundojnë diskutimet për konstituimin e komisionit për zgjedhje dhe emrim. Situata sa vinte e nxehej edhe më shumë. Deputetët e VMRO-DPMNE-s brohorisnin duke kërkuar zgjedhje të reja parlamentare. Pas skenave të këtilla, Veljanovski ndërpreu seancën dhe caktoi vazhdimin e saj për të nesërmen. Por deputetët e asnjë grupi parlamentar nuk lëshonin sallën. Deputetët e LSDM-s nga ulset e tyre filluan procedurën për hapjen e debatit për pikën e rendit të ditës që kishte të bëjë me zgjedhjen e kryetarit të ri. Deputeti Ferit Muhiç, pasi bëri hapin e parë, fjalën ia dha kolegut Goran Misovski, i cili vijoi procedurën. Lexoi propozimin dhe ftoi deputetët e shumicës për të votuar Talat Xhaferin për kryetar të kuvendit. Ndërkohë jashtë kuvendit, kishte filluar grumbullimi i protestuesve, por turma ende ndodhej larg objektit të kuvendit. Pasi Talat Xhaferi, nga brendia e sallës dha betimin për kryetar kuvendi, jashtë objektit turma protestuese u sul drejt kuvendit duke u afruar gjithnjë më shumë. Më pas, deputetët e shumicës parlamentare bashkë me mandatarin Zoran Zaev dhe kryeparlamentarin Talat Xhaferi u nisën drejt sallës e gazetarëve për të mbajtur një konferencë për media, ndërsa turma protestuese kishte arritur të depërtoi korridorin policor i cili ishte 8 i pak në numër, hapën dyert të kuvendit dhe u futën në hapësirat e institucionit më të lartë ligjvënës në vend. Në mesin e protestuesve kishte persona të shumë të maskuar dhe me fanela që mbanin bishkrimet organizatave patriotike maqedonase dhe pikërisht këta të fundit ju drejtuan pres qendrës ku po zhvillohej konferenca për shtyp. Turma e dhunshme arriti të thyej dyert dhe sulmoi deputetët e pranishëm në pres qendër, ku më së shumti i pësuan kryeministri aktual Zoran Zaev si dhe deputetët tjerë të LSDM-s, ndërsa Ziadin Sela pësoi edhe më shumë. A ishte rrahur dhe ishte tërhequr zbar nga uliganët në hapsirat të tjera të kuvendit ku ishte lënë me paramendimin se kishte vdekur. Selan kishte arritur të shpëtoj një pjestari sigurimi të kuvendit i cilje kishte fshehur në një nga zyrat e deputetave, ndërsa deputetet e tjerë të LSDM-s kishin betur të izoluar në pres qender ku edhe goditeshin nga uliganët. Ajo që ra në sy natën e 27 prillit ishte se asnjë nga deputetët e BDI-s dhe as deputeti i koalicionit Alianca për Shqiptarët, Vesel Mehmedi, nuk sulmoheshin nga uliganët. Për më shumë se 2 orë që nga hyrja e dhunuesve në kuvend, policia nuk ndërmori asnjë intervenim dhe pas 2 orëve dramë nëpër korridoret dhe sallat e kuvendit, ku të rrezikuar ishin edhe gazetarët, të cilët kishin ngelur të ngujuar, policia përfundimisht intervenoi. Deputetët dhe gazetarët e ngujuar u nxorën nga një sitit speciale dhe disa prej tyre u përcollën me autoambulancë drejt spitaleve të vendit. Pas kësaj dite, ish-ministri i punëve të brendshme Agim Nuhiu fajin për mos reagimin e policisë drejtoi ka drejtoria të hershëm i Byros për Siguri Publike, Mitko Çafkov, të cilin ai vete kishte emruar si shef të shtabit koordinues të policisë. Nuhiu shkarkoi nga ky post Çafkovin, ndërsa vetë deponoi dorëheqje, por pas zgjedhjes së qeverisë së re, ai u zgjodh zëvendës ministër i punëve të brendshme. Më pas nga burime policore dhe të sigurimit të kuvendit, dolën pamje që dëshmuan lidhjen mes uliganëve dhe deputetëve të VMRO-DPMNE-s, të cilët shiheshin duke hapur dyert të kuvendit dhe duke orientuar uliganët në brendësi të objektit të kuvendit.